Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi gjithë, më rikthyer drejt për së drejti në studion e ABC-s mëngjesit. 8:21 minuta është ora në këtë moment edhe do të kemi një intervistë ekskluzive në ABC-n e mëngjesit. Po, në ABC-n e mëngjesit këtu ndodhin këto gjëra të kaq të bukura. Dhe pse keli thotë që 2 minutën 2 orëshën e Albanit ndodhen. Nuk është as pak e vërtetë. Është e vërtetë. Po, dhe ABC e mëngjesit është emisioni. Po, patjetër. Po, gjithsesi ka pjesë preferuara dhe pjesë më pak preferuara. Ndalemi te pjesa më. Ne sot do të kemi një intervistë me fotografin që ka realizuar foton e vitit nga Siena International Photo Awards, është Mehmet Aslan. Ne dhe kemi në lidhje me Skype, ai nuk ka dhënë intervistë herë tjetër, është intervista e tij e parë, sidomos edhe në Shqipëri. Ajo vetëm për media shqiptare, po në total është. E kanë përmendur mediat e huaja, por besoj që në Shqipëri është për herë të parë që jep një intervistë. Mirëmëngjes. Günaydın, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Mirëmëngjes, zë dhe juve, si jeni, jeni mirë. Mirë, faleminderit. Mehmet, ti e bërë i famshëm për një foto dhe unë më shkas të përdor një shpreje, një fotograf mund të realizoj gjithë jetën e ti fotografi, por një foto është ajo që evidenton ose e bën më të famshëm. A është kjo foto e realizuar? Foto e zakonshme, me thënë drejtë. Po, po. Soruyu tekrar alabilir miyim? Sorunu az anlamayı unuttum. Bayağı meşhur oldum bu arada çünkü güzel bir foto çek. Şöyle, evet, bu fotoğraf, bu fotoğrafla beraber hem savaşın kötü yüzünü göstermek istedim, hem bir bireyi bir aileyi nasıl etkilediğini göstermek istedim. Bununla beraber bu ailenin bir anda hani ben nasıl bir anda meşhur olduysam. Të desha të regoja thët edhe luftën që ka ndodhë, doan pjesën e luftët, se si ka ndiku të këfamiljet në Siri, doan edhe luftët që ka ndodhë ndaj familjeve. Edhe kjo ishte doan pikpamja parë, doan që unë doan të ju të regoja botës, të regoja njerëzve se sa është shumë e keqen është luftët, doan që ndodhë në disa shtete. Me gjithë, kjo foto është një mesaj jetë, nuk është një mesaj pesimist. Në cilin qytete ke realizuar dhe sa ko ke ndenjë në Siri? Ose sa herë ke shkuar në Siri? Şöyle, ben bu fotoğrafı Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde çektim. Yani ben bu aileyle Türkiye sınırları içerisinde tanıştım. Fakat... Hatay, është një pjesë me Turqin dhe me Sirin mes. Aty thët jam njoftë, nuk jam njoftë në Siri, jam njoftë në Hatay, është pjesë e Kufirit. Aty thët jam njoftë me familje, aty jam njoftë me të njerëzit. A, dhe më dhe kjo është një foto në i vënd të sigurt? Po, në i vënd të sigurt, ata pasi kanë dalë nga lufta dhe nga bombardimet, banojnë edhe është një vënd, është një qytet i vogël me njërës që janë të dëmtuar, të gjymtuar, që janë shkëputur nga realiteti i luftës. Të gjithë dhe në fakt në bëmë përshqipe sa e shohim një foto të bukur, është më pak foto në cilësuar si fotoja e vitit, ka fituar këtë çmim. Pyesim pak për historikun e saj. Mehmet, ti në fillim ishte shkrepja e fotos, pastaj patë mundësi që të kontaktoje me zotrinë edhe me fëmijën e ti, apo si patët një komunikim mes jush, si ndodhi momentja e shkrepjes. Momenti i shkrepjes dhe si regullë funksionon që duhet marrë leje më mbasë, nëse ti mund të publikoje diku këtë foto? Bu fotograf gjezisin dhe tanëdëm, bir insani yardım. Ti tërësët, edhe kemi qende ku e bon një disa ushime, një ndihmes të vogër për të njerës, kemi qende ku e shpëndar disa gjanë. Ka qenë janari 2021-shit kur e kam bërë këtë fotën, kemi qenë duke shpëndarë disa ndihma të vogla, edhe aty kam bërë këtë fotën. A, e kuptohet, më ka qenë një moment rastësor. Pa. Dhe është nga të foto që e shpëndajnë edhe personajët të njërë si Angelina Jolie. Oke. E ka shpëndarë në rritin saj social në Instagram, në story. Është kjo? Evet, evet. Komendi që e ka bërë hardship of life, baj... Durumun, tabi, fotoğrafın anlattığı şeyler biraz daha dram içerikli, biraz daha... Të që dërgën ma shumë dram, të dërgën jetën e tyre të vete, doha, nuk është se është bërë një foto dhe në vetëm sa për ta hedhë një internet dhe për ta shiku gjithë. Çok interesici değil. Savaş dediğiniz şey dünyada her bireyin, her ailenin, her ülkenin, her kıtanın başına girebilecek en kötü şeylerden biri.
Kjo është gjendja me vështirë ma kësaj foto, sot ndaj është dhënë, nuk ka pas nevojë shumë të punohet në foto, han. Kjo është gjendja dhënë kryesore, se njerëzit e kanë shiku këtë foto, dhënë dhe e shikojnë dhënë se kjo është gjendja dhënë aktuale dhe gjendja dhënë që ndodhën pas zë luftë të njerëzit. Në fakt edhe Mehmet Aslan shuhet për fotot që i bën njerëzve kryesisht dhe motoja e tij është të ndjek dritën e dietës dhe të natyrës, të mos përdor filtra kur bëj portrete dhe fotot realizuara. Nuk është vetëm kjo foto që qarkullon në rrjetet sociale të dorës të Mehmet Aslan, janë edhe fotot të tjera që janë të realizuara po në ato lagje. Ja, që kanë shumë shumë bukura, do më një të jashtë zakonshë. Përse vendos, Mehmet, që ti publikosh fotot ose këto që ka një mesaj shumë fushishëm, portrete njërzore dhe jo vetëm, bardhezi? Bazen her fotografin, ben siyah beyaz fotoğrafları ayrı bir seviyorum. Fotot bardhezi, do më hanë, që këtë sfondin bardhezi? Bazen her, bu siyah beyaz fotoğrafı yapmamın sebebi zaman dilimini ortadan kaldırmak. Onun gazi bayım barda zihat çe nukdu çe tregoy koha dohan çe koha hans dohan emir ose ki çe ose diçka tjetër dohan çe nuk ka dohan si është as një përvojë dohan se mua unë pëlqej shumë nga kjo e fotove. E, jashtë zakonshme, wow. Po shohim fotot që të lëm pa fjalë, domethënë jo vetëm fotoja fituese, por të gjitha ato që pam ishin. Prandaj theksova që duke synuar se të fotografoj vetëm tipar të njerëzve nga ajo shpreh, mund të bësh edhe një roman duke parë një foto të tillë, mund të bësh shkrim me pafund duke parë foto të tilla të realizuara. Si tipik të fotove sa 1000 fjalë. Sa 1000 fjalë. E falenderojmë shumë, ndërkohë Mehmet Aslan për këtë intervistë ekskluzive në televizionin shqiptare, duhet thënë, u shumurime për çmimin edhe për atë që përcjell me anë të shkrepjeve të tij. Ne të përshëndesim nga studia ABC-së mëngjesit dhe le të shpresojmë që keni një kujtim shumë të bukur nga Shqipëria. Dhe shumë thotë. Gjithë mirat i dashur, e kalofsh një ditë sa më të bukur.